Pasione ka Maldivis, vajtë e gjysh. Patmirja pas ka qashtu. Po, procedura. Faleminderit. Atëherë, më pak falni. Në bazë të rregullores po ma edhe për vendin, mendon dikon gjendër, jemi të hapur për përgatitjet e juve. Mirë. Pra turpo ndokët 1.5, 1 milion e gjysë. Jo me tjetër kënë, ma së ndi, jo jo një debat, pa e bo një debat. Jo jo. Jo, kjo, doktor, a ban veç tash t'jallën dë gjëja dhe mendimin e ju, ju ne veç e... Prej ligjet të cilat i kem pasë edhe në planin e punës për vitin e kaluar nga Ministria Shëndetësisë, nuk i kemi në këtë plan të punës, sepse ligjin për sigurime shëndetësore, që sish për e ligjin që do të duhet të vinte për plotësim ndryshim për sigurime shëndetësore, nuk është. Ligji për shëndetësi është diku në fund në 30 tetor, 2019, që i bie se krejt në fund vitit, a do të vije, as do të vije. Prandaj nuk di unë si ministri e ka para parë që të filloj me implementim të fundit sigurime shëndetësore, kur e dim se pa plotësim ndryshimin e ligjit për sigurime shëndetësore një gjë e tillë nuk mund të bëhet, po unë po besoj se në fillim e keni në këtu në plan, që në muajin shkurt, ministri si i shëndetësisë, po ashtu ai edhe i punës dhe mirëqenie sociale, do të vinë në raportim në komision, dhe më tutje ne prej tyre do të marrëmi direkt arsyet pse nuk është ligje në plotësim ndryshim për sigurime shëndetësore, edhe pse ka vonesa në dy ligjet bazike për shëndetësi. Dështëm të anullojmë ndërtimin e objektin shtes, cili ka qenë vlerën 700.000 euro. Onkologjia e ka thonë kryetarët e komisionit që nuk e kemi nevoj për një objekt shtes, po e kemi nevoj për aparaturën e re. Ma urgjent aparaturën e re. Për aparaturën, për radio diagnostifikim ose radioterapi, po më dokët. Edhe ministri e premtoj që edhe 800.000 euro do të gjedi prej dikut, edhe 1 milion e gjysë do të jetë vetëm për blerën e aparaturën për onkologji. Kjo ka qenë kretë në pojenta, e na mundu me ndru shumë... E nga kërku 3 milion. 3 milion, po, 1 milion e gjysë është, 1 milion e gjysë. Neve nga bjenë, dhe më thonë, faktikisht është një luft kundra narkotikve, kundra drogave, për edukimin e trive, gjonave tjera, cilat është aktuale e gjona tjera. Por nëse na jemi në shpe, edhe këtë kemi fëmi, edhe lëshojmë televizorin, dhe më thonë, si ta shonë televizorin, kanë më thonë, marihuana, kokaina, heroina, në Kong, dhe më thonë, vazhdimisht, marihuana, kokaina, heroina, zdi, kolumbiana, ajo farë, kush është ato, doronti, tajna, ato këto, kretë janë Kong me promovim të drogave. A mujna na me marë iniciativë ligjore, apo një kornizë, edhe mja undalu, mja bo cenzurë, ata mës me përmenë, su kur në që nuk, që është, që përmenë, dhe më thonë, dishka po, si cilva kongë që ka, unë jam haj, unë jam kokaina, dhe më thonë, na pja promovojmë fëmive, ton ditën e promovojmë, ajo, përshemë, fëmija jem e kënon, e kënon kongën kolumbiana, se ma e mirë heroina, ma e mirë, a i faktikisht pe kënon që atë kongën shpiteme. A mujna na me marë si depotet, që dikun me gjetëni, unë nuk pe dinë cilën ligjë do të më futë kjo. Ligjë nuk ka të bëj me donë. Mund është cenzurat të ligjë për mediat, nështë të ligjë për mediat, a mujnë të mediat dikun. Organizojmë një trysë trumbullakët me mediat. Aty ku do t'jene edhe televizionet të ndryshme, edhe ne t'i kritikojmë ata se nuk popunojmë jaftushëm në luftën kunder përdorimit të narkotikve me të rritë. Edhe aty mandi, në bas të diskutimeve, do t'vim edhe të një konkluzion, që se duhet atëre bëjmë një iniciativë ligjore si të përdoret. Tek e fundit, unë kam vrejtje edhe në të përdorimit duhanit. Televizioni ose mediat nuk po e zbatojnë ligjin për duhanin. Sepse kemi gjdoherë kur dikush pjen duhan, mi aqit
të rrimin në televizion, dhe kë nuk pëndodhë. Nuk për mund e ndryshe me këta kritin... Për pësin spote, edhe në spote, nisoj edhe spote. Për që të ndalume me legjë, edhe në film.